Mbrëm në mesnat personen dhe i pa identifikuar ka shtën me armë zjarin në afërsitë me dresesë vajzave paralelja e shtrirë në të tovë. Dëshmitarat okular kanë thënë se kanë tjenë redhë 7 të shtëna që janë dëgjuarë. Si pas banorve të kësaj lagje, me armë është gjua e tur nga një vetur në kalime siper. Njarja sot është raportuar në policin nga një pjestare e sigurimit të objektit të angazhuar nga medreseja. Nga sektori për punë të brendshme të tof njoftojnë se janë kryer hetime në vendin e njarjes dhe se rasti është dokumentuar në që po punohet për zbardhje në plot. Banorët në afërsi të vendit të njarjes, thonë se mbrëmjen me së ditës është tunë dhe të djeles, janë dëgjuar disa krisma të armëve në këtë rajonë. Jo zyrtarisht ka edhe të dyshuar për këtë rast dhe punohet në zbardhjen e plot, po ashtu objekti është i pajisur edhe me kamerat të siguris, që do të ndimojnë organet e hetuesis në zbardhjen e plot, po ashtu informacionet tona flasin se caki këti akti nuk ka qenë me dreseja, ndërsa në kohën kur ka ndodhur rasti në fjal, nuk ka patur asë një njeri i brenda.